Përshëndetje të gjithëve. Shumë e thjeshtë do jetë receta e ditës së sotme. Do përgatisim spagheti me salë spinaqi dhe qumësht. Pa u mbërko fillojmë një herë nga puna. Kam vendosur në zjarr paraprakisht një tenxhere me ujë të bollshëm. Uji ka filluar të vlojë. Në këtë moment i shtoj një lukë të gjellës me krip dhe diku te 400 gram me spagheti. Gjithmonë makaronat zihen aq sa shkruhen në paketim. Makaronat e mia zihen për 10 minuta. Gjatë kohës që makaronat zihen, i përzihen mirë pas here. Makaronat tashmë janë gati, merrem me përgatitjen e salcës. Në një tikan do shtojmë 4 thelpin hudhër. Nuk do t'i presim, por thjesht do t'i shtypim hudrat. I vendosim në tikan duke i shtuar vaj ulliri, disa fara speci djegës, shumë pak. Dhe direkt në zjarr për t'i dhënë një kaurdisje sa të filloj të ndihet aroma e hudrës. Tu kam 300 gram me spinaq, si e shikoni është me gjethe të vogla, e kam larë, e kam kulluar dhe e kam gati. Edhe hudrat e kanë aromatizuar vajin, shtojmë spinaqin. I grim pak krip. Nuk mungon piperizi. Do t'i vendosim kapakun vetëm 5 minuta sa spinaqi të bjerë nga vëllimi. Nga spinaqi tashmë është gati, e largojmë nga zjarri dhe e vendosim në një blender. Mund ta grim edhe në frullator. E kthejmë të gjithin krem në blender. Dhe salsa me spinaq është gati. Në një tikan të thellë, shtojmë sërish pak vaj ulliri. Shtojmë një lukë të gjellës e mbushur plot me miell. I bëjmë një zverdhje, është një tip beshamele kjo salcë. Jo të marrë ngjyrë mielli, shtojmë një gotë të ujë të mbushur plot me qumësht. Vazhdojmë ta përzijem me njerë salca trashet. Është momenti për të shtuar djath kashkaval ose çdo lloj djathi tjetër që shkrim. E përzijem që djathi të shkri. E rregulloj me krip. I grim piper të zi. Por ta bërë edhe më të shishme, do t'i gri edhe armuskat. E bashkojmë me salsën me spinaq. Të marim pak nga lëngu i makaronave. E shtojmë në blender që gjithë salca e spinaqit të zhvendoset nga blenderi. E shprejmë blenderin dhe e shtojmë në tikan. Vazhdojmë ta përzijmë. Jemi në fund të përgatitjes së salcës. Në fund fare do t'i shtoj edhe këtë miksin e erëzave. Dhe salca e makaronave në pak minuta është gati. Makaronat i kemi të zjera, i kullojmë dhe i bashkojmë me salcën në tikan. I përzijmë dhe makaronat janë gati. Në shumë pak minuta i përgatitëm këto spagheti. Nëse doni mund t'i shtoni sërish djath kashkaval, por edhe kaq, këto makarona janë super. Të dashur miq, kjo ishte edhe receta e ditës së sotme. Ju falenderoj që më ndiqni.